Borashtica është katundi që banohet kryesisht nga fisi shkrel, të cilët janë të njohur si blegtor të vyshëm, njëkohësisht edhe arsimdashës. Me të dëgjuar se një ekip i radiotelevizionit të Kosovës ka arritur për vizit, shumë nga ta u grumbulluan në mes të fshatit, në shtëpitë e tyre filloi të jehonte kënga në gjuhën shqipe me motive patriotike. Arsimtari Nezir Shkreli jo vetëm mbante me krenari plisin e bardhë, por ishte intelektual i pari kësaj ane i deklaruar shqiptar. Tu jeni një fshat Borashtica. E këtu po gjallon krejt shqiptar. Po merë zemrë për gjuhën e vetës, për flamurin e shqiptare, për kulturët nere. S'kem as kulturë, s'kem as shkollë, s'kem kur gjo. A di di si profesor në i vjerë shqip, në i kongë shqip? I di këta të shpo po knull, për adin e shari, për luften, e të vona që këto prazën Galicën, Hanzi Shari. Gjithë shkrelet e Borashticës të intervistuar e flisnin shqipen, kush më mirë e kush më pak, pa i harruar rënjët kush janë. Më të vjetrit shfaqen dronë se shqipja një ditë këtu do të harrohet, edhe pse pati entuziast që thanë se kjo nuk do të ndodhë. Një ditë? Prej nga jeni ju? Jena që këtu prej Borashticë, presteneve janë prej rrugove shkrelet. A po i ditë i Shqipën? Po jo mirë, po mirë jo. Unë e kom su pej babe, pej njone, ata kanë folë Shqipës, o bisë tamë, dhe Shqipë. E që ashtu pej njone. E tjertë vëzërit motrat e tjera plasit? Po, vëzërit e motrat dhinë. Po dhe. Po. E pse po thu s'po di Shqipët e po dhe ma mirë se? Po dhe jelë s'po di mirë, martë. Po dhe e kom rrubë njone. Sa vjetë, me Bosnjaka jena martume që ashtu. A ke qef me hënë Kosova, në Shqipëria, ki qef me shkua? Kom qef, unë i kom qa që kushrenit i kom, Brabonis, këtu Brabonis. Hajra Dauti, hajra Skenderi, Enveri. Hafis Shkeli. A, dim t'i Shqipë? Dim pak. Dim bolë, s'kom shkolla, s'kom... Ma tërë një jezik, kërë se kërë, i e këmë harua. E këmë shkrua Bosnjak, alë me po më ngolla, sërëcëm jo. Pa vlaua shkrua Albanesh, Shqiptar, a i në mene po edhe drugi vlau, drua vlau Shqiptar, a du Bosnjak. Faleminderit. Falimderës. Mirë pashë. A, mirë pashë. Qef një mësus me ne qua. Me lyp e me më kërë i sahat alë dy me i mësua thmijë. Sa katune këtë e kanë folë Shqipën? Këtë të katune dhe Borashtica. Tocilova. Dolici. Këtë kanë folë atë Shqipën. E ta që kënë harru, bolë kënë harru. Ska gjithë. E kom marë programin Bujanovcit për Sheve dhe Medvegjës. Kam vit inspektorët për Beogradit. 7 herë. E të vona që i formuhet këtu gjuhë e Shqipe. Edhe shkolle, edhe tonë. Gjuhë e Shqipe të na unë i kujtu si që zdeket as kurkullë. Ne kemë zemrin. Zemrin e Shqipëve, e kem kulturën Shqipëve, e kem gjakun e Shqiptarëve. Shqiptarët e peshterit në ndarje duke na uruar rrugë të mbarë për në Kosovë, shprehen dëshiren që kamera radiotelevizionit të Kosovës të jetë më shpesh në këtë anë, sepse kanë shumë halle të përbashkëta. Shpirti i thretu kthehen rënjeve të të parve.